Dëgjimi i zërit më të dashurve të tyre në natën e ndrimit të motmoteve doli të jetë fatal për disa dhjetra ushtarus. Përdorimi i pa autorizuari telefonave celular bëri që forcat ukrainase të identifikojnë vendodhjen e tyre. Më pas ushtarët e Volodymyr Zelenskit si pas Moskës gjuajtën në objektiv me sistem raketor të prodhimit Amerikan HIMARS duke lënë të vdekur 89 ushtarë. Në janvarë, в 0 часов 1 минуту по московскому времени. Tashmë është qartë se shkaku kryesor i asaj që ndodhi ishte ndezja dhe përdorimi masiv i celularëve nga personeli jon, pavarësisht se kjo ishte ndaluar. Ky sulm në zonën e Donetsk është pranuar nga Ukraina, por sipas saj nga raketat kanë pësuar me jetë rreth 400 ushtarë dhe 300 të tjerë janë plagosur. Ky shifër nuk u pranua nga Moska, por për herë të parë që nga nisja luftës u konfirmua një shifër prej 89 viktimash. Me njëherë pas tragedisë, komandantët dhe oficerët e kësaj njësi ushtarake morën të gjitha masat për shpëtimin e viktimave, u ofruan ndihmë e parë, të plagosurit u evakuan në objektet mjekësore. Fatkeqësisht, gjatë largimit të strukturave të betonit, numri i shokëve tanë të vdekur u rrit në 89. Pavel Gubarev, një ish zyrtar kryesor rus në Donetsk, e akuzoi komandantin rus të kësaj zone dhe e quajti neglizhencë kriminale vendimin për të vendosur një numër aq të madh ushtarësh në një ndërtesë vetme.